Në veriun e Mitrovicës, ditë më parë u rikthyen tensionet të cilat po vazhdojnë edhe sot. Gjatë së hënës, situata ishte tetë e tensionuar në tri komunat veriore, në Zubin Potok, Zveçan dhe Leposaveç. Rreth situatës dhe ku qëndron gabimi Kosovës karshi kësaj gjendje, ka folur Bashkim Fazlio. Gjendja në veri, si që të gjithë tashmë e dim, është e rëndë, nuk është si ka qenë më herët, nuk është si ka qenë më herët perfekt, por gjithsesi kanë qenë struktura, në fa mënyre komiteti sërb atje kanë qenë të integrum në për institucionet e Kosovës. Kjo do të thotë deri me rostin, dhe vitin e kalum me rostin e incidenteve me targat, të cilat, si që edhe në qeveria Kosovës është mundu me gjithdo kush me implementu, me gjithse ka qenë një marveshje vjetër që është dosh me uzbatu, mendoj që ka gabu qeveria në atë moment, pasi nuk i ka dëgju këshillat e uzimet e partnerve tonë, ata cilët janë sponsorizusit kryesor të pavarësisë dhe lirisë e Kosovës. Në këtë rasë, ju e dini fort mirë që edhe vetë sekretori Blinken i ka kërku që të shty implementimin e targave dhe krejtu pastaj janë kitë pasoja. Ju e dini atëherë dolën ata sërb nga institucionet tona, dhe më thonë i lanë komunat, i lanë policinë, i lanë gjitha institucionet, gjukotat, edhe tash një famënyre ti u ktheve në një situatë para pavarësisë, që nga njëherë njerëzit du të mendu, kur sidomos ata që janë në vendimorje, du të mendu gjithherë, gjdo vendim që e merë, a ma shumë dobi i si e Kosovës apo kujtë. Nëse diçka i si e dobi ma te për Serbisë, nuk banë me marë, është shumë e qartë. Një qeverie jura, ose një kryeministri jyni, nuk koordinuat fare me partner tonë ndërkomtarë, si dhe mos me shëbatë, nuk po koordinuash fare, edhe ti po shumë përbanë veprimit njanshme, të cilat edhe një qytetar ma i thjesht nëse e pyjt e din që janë të ishkun dobi të Serbisë, edhe pleshtë e tu nëse i pyjt, veç me i pyjtë, diçka që ishkun në dobi të Serbisë ose të Rusisë, a e banë, ata thënë, jo, nuk banë bolësit, më thonë është pak një aventurë rrezikshme e institucioneve tonë. Do të thonë, nuk është e mirë, po tash jemi me situatën e tillë që jemi, këta qeveria jonë do të merë mosa për me shtensionu situatën, ose harroni se dje u plagosën 25 ushtarë të këforit, i cili harron ndoshta qeveria jonë, që është po ky këfor i cili na i rrun kufit tonë, është garantuese e sigurisë tonë. Që kur nisën këto tensione e përplasje mes institucioneve, gazetarët e gjithë Kosovës dhe jo vetëm, janë sulmuar prej protestuesve në format të ndryshme me qëllim pengimi për raportem. Sekretari klubit të gazetarëve Haki Braha, Driton Ramadani, ka thënë se gazetarët janë duke u sulmuar padrejtësisht, teksa gazetarët në Kosovë kanë shumë nevojë për trajnim se si duhet të bëhet raportimi sakt në gjendje të jashtëzakonshme a lufte. Në këtë situatë të cilën jemi duke parë edhe ne nga qytetet tjera që nuk jemi drejt për drejt të inkuadruar në ngjarjet të cilat po ndodhin në Mitrovicë, mund të them se kolegët tanë, gazetarë të gjithë pa përjashtim, janë në një sfidë jashtëzakonisht shumë të madhe. Kur e them në një sfidë jashtëzakonisht shumë të madhe, janë disa arsye, sepse mbi gjitha gazetarët kanë në vetë një përgjegjësi të madhe, sepse duhet të raportojnë atë që shohin, pastaj duhet marrin informacione të drejtë për drejta nga vendi. Mbi gjitha, në këto momente, siguria e tyre është e rrezikuar. Pastaj kolegët tanë të cilët janë duke raportuar nga Mitrovica e Veriut, gjithsesi në tri qytetet e Mitrovicës e Veriut, janë, do thotë, të provokuar nga ana e protestuesve dhe në shumë raste, siç e kemi parë dhe siç po dëgjojmë tani, do thotë, janë duke u sulmuar në mënyra të ndryshme, vetëm që të mos përcjellin realitetin i cili po ndodh atje. Është edhe një sfidë për gjithë gazetarët, nëse mund të them kështu, sepse nuk na ka ndodhur, ka pasur raste të vogla kur kemi pasur trazira të tilla dhe ndoshta nuk e kemi atë përvojën e duhur që të raportojmë në raste të tilla, andaj ndoshta në të ardhmen është mirë që redaksit, por edhe institucionet të cilat bëjnë kuadro apo përgatisin kuadro për lëmin e gazetarisë, që së paku, sipas vendimit tem, një gazetar duhet ta ketë një trajnim në jetën e ti, një trajnim e cila ka të bëjë me raportimet e tila sa i përket të gjendjeve të jashtëzakonshme apo dhe gjendje të luftës.
Asociacioni i gazetarve këtë sulme i cilëson si alarmuese, teksa bën thirrje tek institucionet të garantojnë siguri për raportim.